Përshëndetje, ju falenderoj për kohën që më dedikuat për të realizuar këtë intervistë. Jemi me psikologët Rezart Amide dhe Luka Lipo, me të cilat do të flasim për një temë shumë të gjerë, për të cilat do të flasim më fund, tema e të drejtave të njerëzit. Por si fillim pa të prek një nga institucionet më të rëndësishme, apo duhemi merr një shkallë më të gjerë. Ju në rolin e psikologës si shihni barazimet nxënëse, sa ata respektojnë të drejtat e njëri tjetrit, vajza dihen për të njëjtën gjendje apo me nxënës që vijnë nga komunitete të tjera të shoqërisë si Iran apo Egjiptia. Realisht shkolla si një institucion edukimi përpiqet që të minimizojë këto bariera midis grupeve marginalizuara. Tregoj një fokus shumë e rëndësishëm që nxënësit të ndjehen veten të barabartë, të sigurt dhe të kenë mirëqenie emocionale brenda institucionit të shkollës. Besoj se duke punuar që në gjenes, duke qënë se nxënësit që vjen tashmë në shkollën e mesme kanë pasur një kalibar edukimi me punojnës të shërbim psikosocial për kopshtit, besoj se kemi arritur deri në një edukim realisht të shëndetshëm. Në nëmi se kjo fenomen vjen si pasur e kesh edukimi për familjes, e cila duan një rol të rëndësishëm në formimin e këtyre individuave. Pa tjetër, unë mendoj që pavarësia gjinore ndodhë në të gjitha sferat e jetës, qoftë ndaj femrave ose ndaj vajzave, por edhe në disa raste dhe ndaj meshkujve. Mendoj që rolin përësor e ka edukimi familjar, sepse që në momentin që lind një vajzë ose një djalë, që aty fillojnë bëjmë këtë ndarjen e detyrave dhe të përgjegjësive, ku gjithmonë vajzat shikojnë pak të njështa, më të dobta nga karakteri, por këto gjëra kanë ndryshuar me kalimin e viteve. Duke qenë që familjet shqiptare kanë qenë nën drejtimin autoritar për vite me radhë, janë edukuar dhe janë frumëzuar me atë pjesën që burri mund të bëjë diçka dhe është kreu i familjes për t'ia dalë mbrapa kudo dhe për çdo gjë ai ka detyrën më parësore ose kryesore brenda familjes. Që këtu duhet të punojmë fort për të krijuar një barazi në ndarjen e detyrave dhe të përgjegjësive në familje midis burrit dhe gruas, të cilët janë prindër të atyre fëmijëve dhe brezave që ne na përsillen në ambientet shkollore. Ndonëse është një tematikë, cilës një kaos, cilës është të treguar një fokus i veçantë në dhjetëvjeçarin e fundit, ndonëse ne kemi arritur si shoqëri që të kemi të zbehim disi këto ndryshime. Unë që të eksperiencës si me nxënës në shkollën e mesme, shoh që edhe ka shumë punë të bënë për të punuar. Realisht, ato qëndrime të marrë gjatë edukimit në familje, i kanë marrë në një mënyrë të pa përpunuar, të pa argumentuar, të pa arsyetuar mbi dëmet që ato sjellin në shoqëri. Dhe edhe ne i tregojmë një fokus shumë të veçantë në nxitjes së refleksionit të nxënës dhe mbi efektin që japin këto qëndrime, për t'i ndërgjegjësuar mbi impaktin negativ që ata kanë në jetën e tyre dhe në pas në shoqëri. Mendoj që vlen të shtojmë këtu edhe për diskriminimin që i bëjnë grave, qofshin ato në zonat rurale ose në zonat urbane. Duke qenë që ne jemi organizuar edhe jemi angazhuar në trajtimin e rasteve edhe të dhunës në familje, dua ta lidh pak se si ndihen disa gra të cilat janë nëna, janë prindëresha të fëmijëve që ne i kemi dhe i trajtojmë çdo ditë në punën tonë shkollore. Në një takim që kemi pasur në zonat rurale, numri i grave të cilat morën pjesë për të mbrojtur të drejtat e tyre ishte një numër i pakët, dua ta them, dhe kjo buri re sepse burrat ishin ata më të numri që kishin numrin më pjesëmarrës, dhe kjo ishte si të thuash një indicie që akoma ekziston kjo pabarazia dhe frika për t'ia dalë mbrapa. Mund të themi që nuk kemi dhunë në këtë rast, unë e mendoj ndryshe, sepse kjo është në thonjza një dhunë psikologjike, ku kësaj gruaje i hiqet e drejta për të marrë pjesë, për të dhënë dhe ajo fjalën, mendimin e saj për fëmijët dhe për edukimin e tyre në mbrojtje të drejtave, por dhe pse jo, në aktivitete që të përfshihen më tepër gratë në vendimarrjen për fëmijët e tyre. Dhuna psikologjike e kohë të fundit ka një rritje të numrit të rasteve. Ne e shikojmë edhe në takime që bëjmë mësuesit në shkollat të ndryshme me prindrit dhe sidomos në zonat rurale është shumë e theksuar pjesëmarrja e prindërve meshkuj. Pra babai zë akoma rolin kryesor dhe është ai që vjen në takime. Vitet e fundit ka ndryshuar në zonat rurale, por jo në ndonjë numër të madh dhe të konsiderueshëm.
Për sa i përket krahasimit me zonat urbane në qytete, gratë janë më aktive për shkak se kanë edhe atë nivelin arsimor më të lartë në krahasim me zonat rurale, kërkojnë të mbrojnë të drejtat e tyre, por gjithmonë edhe gjatë bisedave që bëjmë në grupet e këshillimit me prindëreshat dhe me këshillin e prindërve, gjithmonë ato kanë vënë në dieni partnerët e tyre, kanë marrë lejnë në thonjza, pra që këtu duket akoma që ekziston, qofshë në zonat urbane, qofshë në zonat rurale, ekziston akoma ky diskriminimi barazis gjinora. Dhe realia është ajo që përbëdhon për shtypjen gjatë një të kemi që kam pasur para të ditësh në zonës gjimnazist, ku i kam pyetur mbi moshën që duhet të ketë një fëmijë për të vënë re këto bariera gjinore, ata më thjesht në rreth adoleshencës duke e patur nga eksperienca e tyre marrëdhënien që kanë në familje prindrit me vllajin ose motrën në një gjinie tjetër. Por kur realisht i kam pyetur cili është urimi që në familjet shqiptare i bëhet një çifti të sapo martuar, të gjithë thanë ne urojmë të trashëgojnë me një djalë. Dhe aty ata u ndërgjegjësuan se ne këto bariere gjinore në preferencë të gjinisë më shkollore i nisin ende pa marrë sa na filli jeta e një fëmije. Nëse do ta përmbyllim këtë intervistë me një mesazh drejtuar të rinjve por jo vetëm, cili është ky mesazh? Nuk ka dashuri, marrje përgjegjësie, nuk ka më zotëri, sepse dashuria i trajton të gjithë me barazi. Ky do të ishte mesazhi im në kuadër të diskriminimit dhe pabarazisë gjinore.